Fitoria ndaj Skënderbeut ka shtuar entuziazmin tek Vllaznia, por drejtues të saj ndërkohë po mundohen të mbajnë skuadrën me këmbë në tokë. Ajo ende nuk ka arritur asgjë dhe për këtë arsye duhet mendoj vetëm për sfidën e radhës, ato që do luhet të shtunë në Shkodër ndaj Lushnjës. Në pamjet e parë konsiderohet një sfidë lehtë, por stafi teknik nuk mendon kështu. Problemet e Vllaznisë gjithmonë kanë qenë me skuadrën e ashtu quajtur të dobëta dhe përballja kësaj jave me Lushnjarët u kujton natyrën e historisë së vjetshme me Korabin, i cili ndonse kishte rënë nga Superliga, erdhi e mori barazimin në Loro Boriçi, një rezultat që vetëm rrezikoi kuqe blu deri në ndeshjen e fundit, por bëri lëmsh gjithë kampionatin. Mos u përsëritur kjo gjë. Trajneri Gjoka po mundohet ua bëjë të qartë futbollistëve se vetëm kur të sigurohet 3 pikshi, mund të konsiderohet e lehtë ndeshja. Diçka pozitive për këtë takim është rikthimi i tre titullarëve. Ai u ka treguar se mund të mund çdo kundërshtar nëse është në një ditë mirë. Do tentojë ta bëjë të shtunën e Lushnjës për të fituar një nga 5 ndeshjet që kanë në Shkodër në këtë fazë të katërt të kampionatit. Skuadrës shkodrane i mjaftojnë fitoret e këtyre ndeshjeve në Loro Boriçi dhe arrin objektivin e saj, por të mos harrojmë se nuk do jetë lehtë, ashtu siç ajo nuk do shkojë dorëzuar edhe në transferet e Durrësit, Vlorës, Tiranës dhe Korçës. Objektivi është i qartë tek të gjithë e padyshim që do tentohet deri në fund arritja e tij.